Kuvendit i Kosovës e miratoi në lexim të dytë me procedurat të përshpejtuara e dim për shkak të afateve që janë projekt ligjin për buxhetin e vitit 2026 i paraport jetë prej rreth 4 miliardë euro. Si e pat ju këtë buxhet, do të jetë buxhet zhvillimor apo është emergjent ashtu siç e tha edhe ministri Ekuran Murati? Në këtë situatë kur jemi tash, më shumë mund të themi se është emergjencë sa zhvillimor, për arsye se pothuajse jemi në fund të afateve kur mund të realizohen pagesat nga buxheti i vitit të kaluar dhe medomos duhet dhe i zhdash që kjo çështje të përfundoj brenda këtyre ditëve dhe të miratohet buxheti. E kuptoj shqetësimin e opozitës për cilin asnjë amandament i tyre nuk ka kalue dhe ky ligj tashma i buxhetit ne kemi rreth 4 miliardë ose mund të themi që është buxheti më i lartë që nga pas lufta e që qeveria tenton që ta quaj buxhet zhvillimor, dëshirojmë që të jetë ashtu, dhe për anën tjetër edhe emergjent për shkak se ky projekt ligj është ndërtuar nga ish qeveria që kanë qenë detyrë dhe askush nuk e ka ditë se do të vim në këtë situatë kur kjo qeveri do të miraton edhe do të realizon këtë buxhet. Prandaj sot është vëu një gur themel i saj, por asgjë nuk ka përfunduar për shkak se mund të rishikohet buxheti, mund të arsyetohet dhe të ndrohen vijat buxhetore në bazë të kërkesa të arsyeshme që mund të dalin qoftë edhe nga opozita, qoftë edhe nga vetë qeveria e vendit, për arsye se ky buxhet nuk është një dokument që nuk mund ndryshoj dhe besoj që në gjysmë vjetorën e këtij viti e fiton të drejtën që buxheti të rishikohet. Po sigurisht kryetar, sepse edhe 4 ministri të cilat janë shtu tani me rritjen e ministrive nuk kanë buxhet fare. Nuk kanë buxhet, prandaj kjo është edhe vetë emergjent për shkak se edhe këto ministritë që tashmë janë shtesë, këto nuk janë projektuar në buxhet dhe me siguri që këto do të dalin, do të barten nga një buxhet tjetër. Prandaj rishikimi është i domosdoshëm, por ne kemi tash fazën tjetër emergjente, e cila do të harrohet buxheti, është çështja e presidentes. Pikërisht, apo a e morën këtë parasysh që mund të shkojmë në zgjedhje sërish, do të mos preket, mos ketë implikime të tjera? Pikërisht kjo ishte edhe ndoshta arsyeja që duhet bëhet kështu siç është, mos lëvizmi. Sa për të mos merret pa buxhet. Mos merret pa buxhet, mos merret pa paga, që janë shumë të rëndësishme për punonësit e sektorit publik, po ashtu edhe për projektet dhe shërbimet e tjera që duhet kalojnë. Dhe tash kemi hi fazën prapë emergjente tjetër për zgjedhjen e presidentit apo presidentes, e cila do duhet një konsult e gjerë, një besueshmëri e gjerë mes subjekteve politike dhe të vinë deri te një kandidat i përshtatshëm për gjitha subjektet për cilin tashmë e dimi që qeveria pavarësisht që i ka numrat për të qeverisë vendin, i ka pothuajse edhe në gjitha komisionet parlamentare mbi popullon me shumicë nga partia në pushtet, nuk i ka votat për të zgjedhur presidentin. Dhe jena në fazën e fundit, kur ne do të zgjedhemi, ta qesmi emrin për president, ta votojmë ose mos ta votojmë, dhe nëse votojmë, atëherë gjithçka do të shkon në rregull, atëherë mund të kthehemi prapë në rishikim të buxhetit. Nëse nuk e votojmë, atëherë ne nga prilli jesëm pa president,
të Kosovës dhe... Fakt në 4 mars do t'jetë i zgjedhur një muaj përpara, siç thot ligji dhe kushtetuta. Po, por... Që jemi me pak se 2 javë. Po, por është afati kur duhet zgjedhur dhe është afati kur afati i bartjes së detyrës së presidentit. Dhe gjasat janë që mund të kemi ndonjë antar ose ndonjë kandidat të duhur që i knaq të gjitha partitë politike, por duhet që të mendohet që t'i knaq votuesit, popullin, jo vetëm partitë politike. Prandaj, kësaj radhe kishte me qenë mirë dhe kisha me dasht dhe kisha mi rekomanduar partitë politike që të dalin për vetës, të zgjedhin një president... Sa s'po dalin, thoni ju? Jo, asnjëherë. Ne vetëm njëherë kena pas të zgjedhur një presidente të dalur jashtë subjekteve politike, e cila është e njohur si presidenti e Zarfit. Përndryshe, gjatë gjithë kohës, ne kemi pas president dhe presidente të caktuar politikisht. E dim që ligji këtu tek ne është i atill që subjektet politike do duhen të merren vesh me zveti, por do duhet tash 18 vjet pas pavarësisë të Kosovës, vërtet ta kemi një ligj për president që të zgjedh nga populli.